Filmi Zgjoi nga regjisorja Blerta Basholli ka bërë histori në festivalin Sundance, duke fituar tre çmime shumë të rëndësishme. Filmi i cili flet për jetën e një gruaje që mbeti e ven pas luftës në Kosovë, fitoi çmimet. Filmi më i mirë, regjisorja më e mirë, si dhe çmimin më të vlefshëm të publikut të festivalit. Me neve në lidhje për të diskutuar pak për këtë tempo, për të folur edhe në përgjithësi për artin edhe për aktrimin, e kemi njërën dër aktorët e këti filmi. Me neve është në lidhje Molika Maxhuni, për shëndetje. Shëndetje Albana, për shëndetje gjithë teleshikuzve të emisionit tuj, ditë e re, na fa kere, një emision shumë i mirë, po besoj. Po, ashtu e besojmë edhe ne, sepse mundohemi që fix ta kemi kështu, ditë e re, na fa kere, dhe të nisi me gjëra shumë të mira ditën, edhe me informacione shumë të vlefshme, me informacione të rëndësishme, normalisht për të gjithë. Molik, më trego si jeni fillimisht ta bëjmë këtë pyetjen, pasi që është një farë periudhe ku e gjithë bota ishte izoluar, ku e gjithë bota ishte në një frikë nga pandemia, si jeni ju? Faleminderit Zotit, jam shëndoshë mirë. E kam kalu Covidin pa ndonjë tmet. E kam kalu shumë lehtë pa simptoma, kështu që ju bëj thirrje gjithëve që të kenë kujdes, sepse edhe vetë dikur nuk e besoja që është një sëmundje e tillë, po deshti Zoti pështova. Ka qenë krizë globale, faleminderit, ka qenë krizë globale si të gjithë, mirë po për fatë kom pasë, kom ditë me shvizu këtë pandemi, të une ka bu hajrë, ju kom përkushtu ma shumë vetës, librave ma shumë, filmave cilat i kom, do me thonë, nuk kom ujtë me i po për shkak të angazhimeve të shumë ta që i kom pasë gjatë viteve, po ka dalë, filloj me umbu pak e lëshme kjo këthimi jetës normale, mirë po, suksese nuk përna ndolen, kështu që këtu përna mbojnë. Sa i përket sukseseve, ju jeni ato të cilët të me të vërtet mund të mburreni që me diçka pandemia COVID-19 ka reflektuar pozitivisht të te. Definitivisht po. Filmi Zgjoi mori tre çmime shumë të rëndësishme në festivalin Sundance. E pritët ju në fakt diçka të tillë? E di që kur punohet shumë në një film, e di që kur i përkushtohet një gjë shumë të rëndësishme, edhe normalisht që është ajo dëshira që të fitoj edhe të jetë shumë i ndjekur edhe i pëlqyer nga publiku, por që të merresh edhe tre çmime të rëndësishme? Tham drejtën, është e çuditshme ajo që dua të them. Por më besoni që në momentin e parë kur kam filluar me lexu skenarin, ma ka dhënë një ndjenjë triumfuese, edhe kom thonë, ky mesazh do të definitivisht me unë dëgju mesajë këtune grave të mdoja, po që dëgjuhet dhe shpërblehet me tri qmimet kryesore, aqë të fuqishme në njërin dër festivalit më prestigjës nuk ka shku mendja fare. Po me të vërtit e kam prit një sukses të filmit, po nuk më ka shku mendja që definitivisht këtë film ka me nabu krenar të gjithë dhe neve si shtetë sparit, sepse ka shënu histori në kinematografin shqiptare, po mund të them lirisht edhe balkanike dhe evropiane, sepse askush deri më tani nuk ka fituar tërë këto çmime në një festival kaq prestigjios, pra regjia më e mirë, filmi audiencës dhe filmi më e mirë në festivalin Sundance, që është një festival me pesh ashtë të madhe, po thuaj se me njëherë mas festivalit prestigjios Oscar, kështu që kom prit sukses, po kaq sukses madh nuk e kom imagjinu. Që pëmbrinjë edhe sa emocionu me dhe duke të regu. Po me të vërtit. Shifet, kjo të këti edhe vërehet edhe më bëshqefi që një histori kaq e mirë,
ka ditur që të vlerësohet edhe një punë të cilën ju a keni bërë me vite, sepse nga ajo se çfarë kemi pasur mundësi të lexojmë edhe të shohim nëpër portale të ndryshme dhe rrjete sociale, kemi kuptuar që për filmin Zgjoi është punuar një kohë goxha e gjatë për të arritur deri këtu edhe ku është. Ka pas një periudhë rreth 10 viteve. Dhe me thonë, dhe sa kam bo skenarin, ka shku kanë studiu ato gra, dhe sa kanë bindë. Pra një periud e gjatë, por ju ka shpërbly, dhe me thonë mundi, i tërë atë në 10 viteve, po besoj. Molika, ti ke rolin e një grua se quajtur Emine. Mund të na parafrosh për shikuesit tanë se cili është roli yt? Po, pa tjetër. Eminja është një ndër gratë e krushës, e cila ka kaluar në të njëjtat etapa si kur gratë e tjera. Pra dhe Eminja është viktim e luftës ku edhe kësaj armiku sërb ja ka mbytur bashkëshortin dhe fëmijet e saj. Por ajo që fare bënd të veçant rullin e minës është se ajo në mendjen e saj e ka të gjallë bashkëshortin dhe nuk pajtohet me zhdukjen e ti. Pra ndaj është edhe një grua e cila i bën rezistencë grave tjera që të mos t'i binden rullin kryesor pra Paris, e cila varia ka marrë një iniciativë për gjitha të gra të lëna të veja, pra të mos rrinë vetëm, po fillojnë të punojnë duke bërë ajvar, dhe kështu të bëjnë një fabrik të ajvarit dhe të mos varen nga askush. Mirë po, Eminja është një karakteri cili është shumë kryeneqe, pra është ka autoritet, dhe ajo ndikon në fjallë të sojnë ndikojnë në rritën e atyre grave. Mirë po, e vetëmja e cila mundet me akthy mendjen e minës është faria, pra dal nga dal butësisht, dheri sa e bindë e minën që dhe jeti bashkot iniciativës atyre grave, dhe më fond zbutët edhe e minja dhe fillojnë do me thonë dal nga dal me punu dhe me a fillu punën zbashku. Pra ka qenë një karakter shumë kompleks dhe për me hinë rolin e minës ka qenë një mund dhe një emocion, në hinë një emocion total krejnë ndryshe prej Molikës në të vërtit, po besoj që ja kom dalë nga kritika që i kom marë, sidomos edhe kritika e fundit nga film reporter që më kanë shkrujt në e-mail, ka qenë një si me dhonë një kritikë shumë e mirë, së në aloha kova se kom po filmin, po e mirë është e kom përcjell mesazhin edhe kom lujt taman një grua tipike shqiptare që ndikon në rrjetin e grave të tjera. Është diçka mirë kur edhe mundi, puna edhe gjithaj përkushtimi të cilin e bën vlerësohet, edhe pse jo aktorët më tepër se ajo paga të cilën e marrin janë ato duartrukitjet e besoj që ju mbushin zemrat plot. Pa tjetër. Neve në mbon gjallë kritika e publikut, pra ndaj ajo është qmime dhe maj mirë i gjdo artisti. Kështu që po presin të ashtë, dheri sa të asho filmin, nuk po guzek. Filmin nuk keni pasur, nuk ka pasur mundësi që të transmitohet në kinema apo diçka në Kosovë? Jo, akoma, për shkak pandemisë, rrethanave, ka qenë online, do me thamë vetëm në Sundance, mirë po, po besojmë nga muaj e prill është flitur që do të bëjë një premier këtu në Kosovë dhe po besojmë. Do ishte diçka shumë e mirë. Molik, më trego pak, je aktore e cila ka pasur role të ndryshme, do të thotë gjatë karierës vetë, je veshur në personajët të ndryshme, por më intereson të di, sa ishe vështirë që gjdo herë, kur filmi bazohet në një ngjarje të vërtet të përqohet mesazhi i duhur, edhe ta marrësh atë rolin, në këtë rast, Eminën, ta përjetosh aqë shumë.
të them drejtën, çdo film për të realizuar është i vështirë. Pra, kur të bëjmë, mirë po, kur kemi të bëjmë me skenare të bazuara në ngjarje të vërteta, kjo kërkon më shumë përgjegjësi, pra dhe dy herë më shumë mund. Po flasë në anën time si aktore, për me realizu një rol të vërtet është shumë e vështirë, sidomos ka qenë edhe në rastin e minës, pra e cika dhe pak më herët, se për me hi në mendjen dhe në shpirtin e saj, duhet definitivisht ndrim total emocioni, duhet të kthesh në kujtesë emocionale, cila më zhdash me u këthy së bashku, mua dhe me gjithë kolegët tona në vitin 1999-2000, me i kujtu gjitha gjana që në kanë ndodhë, do me ta në konë e luftës. Dhe është tepër interesant, kur kemi fillu provat në tavolin, me gjitha kolegët tona, provat ledzuse, besomi që storje që i kemi ledzu, duke i ledzuar, dhe me thonë, dialogjet me zveti që ishim, fillonim të qanim, njërave tjetër nuk mëshim, me përbalu, dhe me thonë, qato role që i kemi pas, duke ditur që ato dialogje kanë gjenë gjarit vërteta. E shpesher thonim, ne vetëm po akturme, s'po mundemi me më përmbajte, para me nda ato gra që i kam pritu këto gjana. Pra, ka qenë shumë e vështirë i gjithë procesi me lujtë, do me thonë, një rol të tilë, sepse kom pasë edhe role tjera njëtë, mirë po gjana që në tona të vërteta dhe me lujtë një motë shqiptare, në shqiptare, është definitivisht një emocion, një ma nuk po dija së qëshme përshkrush, një ndjenjë pa përshkrushme. Pa dyshim që lufta në Kosovë ka lënë plak të mëdhaja në zemrat e secilit, jo vetëm të kosovarve, po gjithë shqiptarve anë mban botës, sepse janë të lidhur emocionalisht, jo diçka tjetër, po thjesht emocionalisht janë të lidhur njëri me tjetrin. Regjisorja Blerta Basholi ka mbledhur, ka pas një kast shumë të mirë të aktorve profesionist. Po, kam pasur fat luaj, dhe më thanë, me shumë aktor të mirë, duke filluar nga roli kryesor, pra Ylka Gashi, cila ajo është kthye në skenë mbas 19 viteve, dhe me qenë partnere me të dhe me pas skena së bashku, definitivisht ka qenë privilegj për mu, dhe me energjinë e gjithë kolegëve, si Adriana Matoshi, Qun Lojqi, ka qenë, nuk po më kujtohen shumë, ka una Sulejmani, Djetas Ismaili, Gjelane Godonci, Astrid Kabashe, Armend Ismaili, e shumë aktor të mdhej të skenës tonë. Pra, e mira e gjithë kësoj ka qenë se kemi pas një energji aqë të mirë gjatë setit dhe në gjirime, sa që kur është një energji e mirë, e reflektojnë dhe me tonë edhe puna, e kjo po pra dhe vetë në rezultatet e fundit. Pra ndaj është mirë kur dhe jem e fatë kur qëllojnë një ekip të mirë dhe me një energji të mirë. Po më së haroj që kryesore që ka bë energjin ka qenë dhe me thonë edhe ekipa, ka qenë Djeta Bashole, ajo e cila në Gaboneve me undi aqë lëshëm, sa që kemi haru ndo njëherë që jemi edhe në film. Energjia mirë kur i mbledh gjithë aktorët, artistët në përgjithësisë bashku, gjithmonë bën që të ketë rezultatet edhe më të mira. Çfarë dyesh mund të hapë tani pas gjithë këti suksesit të filmit të Zgjoj për ty personalisht? Dyje gjithmonë janë të hapëra pas çdo projekti, që shoshtaj është prejja një dy në bëllet, tjetra hapët, definitivisht suksesit tila sa në i hapin e dhe dyrt aktoreve. Kjo gjithmonë ndikon të unë, po flasë pra, po filloj pak për prej filmit Shpia Agës, që ka qenë një film me suksese shumë të noja, pra premjerën e cilë e kështë në Karlovi Vari, dhe aty pasaj
në festivalin e Gjermanisë në Cottbus u shpërbleva edhe me çmimin aktorja më e mirë. Edhe kemi hapi dyrt për një film tjetër, pastaj mora pjesë domethënë në filmin Zona, Zona nga Antonita Castrotti, që e pati premierën në Toronto. Edhe nga filmi i Zonës vazhdova në filmin Zgjoi. Dhe prej filmit Zgjoi besoj që intervistën tjetër do t'ju tregoj ku ka qitë filmi Zgjoi. E boj pak një, pak ma ajgore, po jo, gjdo sukses, gjdo projekt, gjithë mund ka ndiku, do me thonë, ma ka qitë një dirë tjetër, sdo mos në film, për ndryshoni me aktore edhe në teatr, dhe kam një bagasht të madhe edhe në teatr, edhe në shfaqe, gjdo shfaqe ma hap një shfaqe tjetër. Kështu që është pak edhe të fati, po besoj që po më shkon mirë. Pe du punën, nuk pritoj edhe i rigati. Edhe kjo bën që vetë paka shumë ja hap dyrt gjdo punës tjetër. Ku e ndjen veten ti, Molika, më mirë? E di që puna aktorit, kur e pranon edhe kur e don edhe kur e merr një projekt mbi vete, e ke normalisht atë qëllimin që doja dal deri në fund edhe doja qes shfaqen, qoftë shfaqje, qoftë film, deri në atë pikën më të mirë. Po ku ndjen veten më rahat? Nuk mundem më ndo, se këtë pyetje shpesh herë na bojnë. Po ndjesin që ta jep teatri, nuk ta jep filmi, edhe të kundërtën. Ndjen mirë teatër, sepse në teatër e ndjen reagimin e publikut live. Me thonë, nuk ma shtronë, kur i merë ato duar të rokitje, e din drejt për drejt, do me thonë, kritikën. Dhe emocione që jep në teatër, donë ma shumë mund edhe një përgaditje ma ndryshe për me lujnë teatër, sepse është drejt për drejt, nuk mund është, me thonë, katë edhe njëherë se s'kesh në emocion, do me thonë, e ka përgjithsin pak ma të madhë, dhe teatri, sepse e ki 5 sekunda emocionin, e bune, nuk mundesh me këty, po edhe filme e ka ndjesin, po ashtu përgjesin, prap tjetër, matë madhe, sepse kamere nuk mundesh me gëny, do me thonë, as bebëzën e synit, kur e lunë është, edhe aty një përgjesi e madhe, po janë dy ndjenja ndryshme cilat nuk mund, une nuk muj me ndo, me thonë, ma mi ndina të atër ose në film. Rëndësin të atër e ka vetën edhe filmit vetën. Kështë që në dy jatë një jem. Êshtë dashuri. Êshtë dashuri aktrimit. Është i vetëmi profesion, që shpesh e thonë, pse kom zhjenë në është aktrimin, është i vetëmi profesion, i cili ta mundësën me i përjetu krejt profesionet, me u bu doktoresh, pilote, arkitekte, se na përshamu gjdo rol që e marim, ne e hullumtojmë për atë profesion. Nëse unë e kam një rol të azon të arkitektës, unë e duna me hi me studiu, të aman si një arkitekte, edhe prandaj aktrimi është pra profesionit që të mundësën me i përjetu gjitha profesionet tjera. Je duke punuar në ndonjë projekt tjetër tani, apo pandemia ka bërë të veten edhe shumë çka është pezulluar? Them drejtën, kam punuar online nga shtëpia, dhe punova edhe në Prifin Fest, isha hospitali menagjere, e përcola Prifin Festin, do me thonë, Priforumin, e mbajta, ishte një eksperiencë krejt tjetër, pra nuk doja të reja në shtëpi pa bo asgjë, kështu që u angazhova pa taftesën, pse jo. Po tash për tash jem duke pritet që ta kem edhe një premier të filmit të shkurt, që po besoj edhe këj ka me qeni sukseshëm. Për ndryshe jem edhe duke punu një shfaqje, një monopër performans, po kësaj radhe do t'jem regjisore, dhe po besoj që shumë shpejt do të vim në ulqin, në skenën e verës, në atë shfaqje, dhe në Dodon, po ashtu do të luaj në teatrin Dodona, dhe me thonë do të filloj me një shfaqje të rejtë.
dhe për gjirime, për këtë vit do me thonë po i flasë tu, pritet të kemë edhe dy gjirime, dy projekte dhe tjera filmike. Do të thotë këtë 2021 pritet që tjetë vit shumë i sukseshëm, me projekte shumë të rëndësishme. Bolë, në 2020 me shnajtëm, da është duhet më uri këthy pak. Tani vetëm të punojmë. Pa tjetër. Molikun, të falenderoj shumë, ishte knajsi për mua personalisht, por edhe për shikuasit e besoj që se në besoni shumë mirë që për filmin Zgjoj është folur aqë shumë edhe tu tek ne, edhe që s'kemi pasur mundësi që ta shohim si film, por vetëm atë pjesën e shkurtër të cila është prezentuar në për rrjetet sociale, në për platformat të ndryshme, është bërë shumë virale edhe është diskutuar për filmin, por gjithashtu kemi pasur mundësi që të shohim edhe ty për mes ekranit televiziv, kemi pasur mundësi të shohim në për projekte të ndryshme, të kjo stupca ti ishe shumë e njohur, kështu që ulqinakët të njohin pikrisht me rolin tëndë, edhe të falendroj që ishe me neve në lidhje nga Kosova. Falendroj shumë, Albana, ishte knatësi. Për mua edhe ju përshëndes gjithë ulqinakëve, gjithë shqiptarëve atje, me të vërtet ndihem mirë sa hervi atje, definitivisht ju uroj shëndet, ji gjatë, e ishalla gjithmonë takohemi veç për të mira. Ashtu a besoj edhe una edhe që nëse nuk do të kemi takimin më afer, atë në skenën verore, besoj që do kemi mundësi që të përcjellim edhe projekte tjera tuaja. Gjithë të mirat, faleminderit. Faleminderit, tëmë tëmë. Shikues të ndëruar me neve në lidhje nga Kosova ishte aktorja Molika në Maxhuni, me cilën folëm për shumë çka për projektet e saja, por në fokus patëm filmin e fundit, ku ishte ajo njëra ndër protagonistet e filmit, ishte në rolin e Emines, ku mësuan pak më gjërësisht të për çfarë bëhet fjalë. Bëjmë një shkëputje të shkurtër, rikthehemi pas pak.